Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani ka zhvilluar një bashk bisedim me ish sekretaren Amerikanit të shtetit Hillary Clinton për ekonomitë të zhvilluara dhe gratë të fuqizuara dhe ka potencuar se para kusht për këto janë liria, paqja dhe demokracia. Presidentja është eftuar speciale në ngjarjen organizuar nga Clinton Global Initiative. Presidenti Osmani ka shkruar në Facebook se ka falendëruar ish sekretaren Clinton, ish presidentin Bill Clinton dhe popullin Amerikan që ka ndihmuar Kosovën që t'i gëzoj këto të drejta dhe gjithashtu që vazhdojnë të ndihmojnë Kosovën që zëri saj të dëgjohet në përbot. Në kuadër të vizitas një ditore, presidentja pritë të takohet edhe me homologun bulgar Rumen Radev. Kryetari i Aleancës për Shqiptarët, një ndër liderët e Vlenit Arben Taravari, ka atakuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në Prishtinë në prag të formimit të qeverisë së re së Maqedonisë së Veriut. Pas takimit me Kurtin, ai tha se këto takime i kanë të rregullta. Pjesë është një komunikim vllazëror mes neve. Natyrisht po bisedojmë për sfidat që i kalum dhe për sfidat e ardhme, çfarë mundemi ne të bëjmë për Kosovën, çfarë mundet Kosova të bëjë për Shqiptarët e Macedonisë dhe për Macedoninë e Veriut. Bashkërisht diskutuam për sfidat tona të ardhme, si mund ta bëjmë regionin më stabil, më të avancuar, si mund të ndarsojmë në NATO, në BE bashkërisht e kështu me radhë. Besojmë shumë shpejt se do dalim me rezultate shumë konkrete dhe të mira për Shqiptarët përgjithësi, por edhe për shtetin edhe për rajonin. Ne shohim Kosovën në rrugë të mbarë, e dim se sfida kryesore mbetet problemi me Serbinë dhe njohja përfundimtare e Kosovës. Në këtë rrugëtim, Shqiptarët e Macedonisë dhe Macedonia e Veriut do të bëjë çmos që ta ndihmojë Kosovën dhe kjo do ishte një fitore dyfisht sa për Kosovën as edhe për rajonin. Unë mendoj se derisa Kosova nuk njihet ndërkombëtarisht, do duhet të jetë breng e secilit shqiptar. Është e imja, besoj edhe gjithë shqiptarëve. Ndërsa gjatë ditës, kryeministri Kurti priti në takim ambasadorin e mbretërisë së bashkuar, Jonathan Hargreaves. Temë diskutimi ishin në rezultatin mbledhjes së Këshillit e Evropës, çështjet dypalëshe dhe rajonale, si dhe projektet e përbashkëta, thuhet në njoftimin e zyrës së kryeministrit. Në takim është folur edhe për rezultatet e takimit të tretë të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor për planin e rritjes që u zhvillua në kotor të Malit të Zi dhe deklaratën e përbashkët nga ky takim. Komandanti i KFOR-it Gjenerali Ozgan Ulutash ka thënë se ngjarjet e ndodhura gjatë vitit kaluar në Kosovë kanë ndikuar negativisht në situatën e sigurisë në rajon. Ai ka theksuar se pas tensioneve NATO ka dërguar 1000 trupa shtesë në Kosovë dhe se bataljoni turk që erdhi në kuadër të forcave shtesë po jep kontribut në mënyrë profesionale. Ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier ka atakuar personelin amerikan të dislokuar me komandën rajonale në lindje të misionit të KFOR-it në kampin Notting Hill në veri të vendit. Ajo shoqërua nga komandanti rajonal i KFOR-it, kolonel Jason Baker, i cili informoi për kontributin e SHBAS në aktivitetet e përditshme të KFOR-it në mbështetje të sigurisë së qëndrueshme në mbar Kosovën, thuhet në një njoftim të KFOR-it. Po vazhdon të mbetet e bllokuar rruga Klin Gjakov pas shembjes së një mase të dhëut. Punimet në zhbllokim të rrugës po vazhdojnë dhe pritet që një rishirit tjetë i qarkullueshëm në orët e mbrëmjes. Qamil Feka, drejtori Departamentit për menaxhimin e rrugëve në Ministrinë e Infrastrukturës, deklaroi për RTK-n se po bëjnë të pamundurën që zhbllokohet kjo rrugë, duke sqaruar se rrështitja e dhëut është shumë e madhe e po ashtu është dëmtuar edhe hekurudha. Sot më ngjesh informacionin e parë kemi marrë para orës 7 se ka rrëshqitje të dhëut, rrëshqit për njërës vërtetës të rrëshqitit ka pasë edhe më herët, po kanë qenë rrëshqitje të vogla, të cilat janë sanue me një herë. Kjo është rrëshqitje bukur e madhen e cila ka bët dëme jo të vogla. Me të marrë informacionin që nga ora 7 më ekipet janë në teren, janë duke u mundu për me sanu gjendjen, besoj se deri në fund të ditës një shterit qarkullus dhe tjetë i aftësuar për pjesëmarrës në komunikacion. Gjatë ditës së nesërme, zgjerimi do të jetë edhe më i madh, por gjithmonë ekziston rreziku, nga se informacionet nga tereni thonë se
toka është ende në lëvizje, nuk ka se ka një stabilitet. Pritet ekziston rreziku që brenda natës, gjatë natës sonte të kemi lëvizje të tjera, prandaj unë lut qytetarët në mirë kuptim në këto dy ditë sot nesër në mënyrë që të gjejnë alternativa tjera, të gjejnë rrugë të tjera, nga se ne përkundërsisht ne do bëjmë pamundur që rrugën të aftësojmë, mirë, por megjithatë është vështirë, rritjet janë të mëdha, dëmi është i madh edhe nuk dihet se a do të ketë sonte rritje apo jo. Kryeministri Kurti dhe Ministri i Financave Hekuran Murati në shënimin e fillimit të pilotimit të skemës për reformën e asistencës sociale deklaruan se në Kosovë ka rritje zhvillim në çdo aspekt të jetës. Statistikat e rritjes së vendeve të punës, uljes së shkollës papunësisë, rritjes së punësimit të grave dhe të rive, rritjes ekonomike, rritjes së qarkullimit bizneseve, e rritjes së të hyrave buxhetore pasqyrojnë qartazi suksesin e qeverisë sonë në këtë drejtë. Nga 331.742 vende pune në mbyllje të vitit 2019, në fund të vitit 2023, pra për një periudhë 4 vjeçare, kemi 419.126 vende pune, apo mbi 87.000 vende pune më shumë, apo mbi 26%. Mëtej, nga një rritje ekonomike prej 1 miliard euro për 3 vite gjatë mandateve para qeverisë sonë, kaluam në një rritje ekonomike prej 1 miliard euro në vetë me qeverinë tonë. Nga një rritje e të hyrave buxhetore prej 1 miliard euro për më tepër se 10 vite para nesh, kaluam në një mbledhje të hyrave buxhetore për 1 miliard euro më shumë për 3 vite qeverisë. Ndryshimi që po bëhet përmes këtij pilotimi që pastaj do të transmetohet edhe në ligjin e ri për skemën e asistencës sociale është ndryshim thelbësor, sepse fillimisht pra e trajton çështjen e diskriminimit që ka qenë, pra që familjet është dashur të kenë fëmijë nën 5 vjeç në mënyrë që të kualifikohen dhe të marrin asistencë sociale, por ndryshe përjashtoheshin momentin kur fëmia mbështet 5 vjeç. Dhe në anën tjetër ka qenë problematike sepse saherë që një familje ka tentu me gjeneru të ardhurat, qysh në muajin e parë, sa do të voglat kënë qenë të ardhurat, ka pas rastet kur kanë qenë të angazhuar si vëzhgus apo komisioner në zgjedhje për vetëm një muaj, dhe vetëm për atë muaj që kanë marrë të hyra, u është ndërprej skema apo asistenca sociale. Gjykata e lartë organizatës Kombeve të Bashkuara po dëgjon një përgjigje nga Izraeli ndaj akuzave të ngritura nga Afrika e Jugut se sulmi i tij në Rafa është një përshkallëzim i një fushate gjenocidi në Gazë. Izraeli ka akuzuar Afrikën e Jugut për shtrembërim të realitetit në përpjekjen e tij për të detyruar gjykatën e lartë OKB-s ta detyroja të ndaloj fushatën e saj ushtarake në qytetin Rafa në Gazën Jugore. Izraeli ka thënë se ofenziva e Rafa është çelësi për poshtjen e Hamasit pas sulmeve të shtatëtorit. Izraeli ka theksuar më parë angazhimin e tij të palëkundur për të respektuar ligjin ndërkombëtar dhe ka quajtur rastin e Afrikës së Jugut krejtësisht të pabazuar. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë mund të marrë vendime ligjërisht të detyrueshme në mosmarrëveshjet midis vendeve, por ka pak mundësi për të zbatuar urdhrat e saj. Afrika e Jugut argumentoi të enjtën se Izraeli duhet të ndalojë fushatën e tij ushtarake nëpër Gaza si një çështje urgjente, përfshirë në Rafa ku më shumë se 1 milion palestinez të zhvendosur kanë kërkuar strehim. Gjykata tashmë po shqyrton një çështje të ngritur nga Afrika e Jugut në janar, që akuzon Izraelin për kryerjen e gjenocidit kundër palestinezëve në Gaza. Në aplikimin e saj të fundit, Afrika e Jugut po kërkon gjithashtu ta detyrojë Izraelin të lejojë qasje të papenguar në Gaza për punonjësit e ndihmës, gazetarët dhe hetuesit. Aplikimi i fundit është i katërti që Afrika e Jugut, partia qeverisëse së cilës ka një histori të gjatë solidariteti me çështjen palestineze, ka paraqitur në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë kundër veprimeve të Izraelit në Gaza. Izraeli filloi ofenzivën e tij në Gaza pasi persona të armatosur nga grupi palestinez në pushtet Hamas nisën një sulm të paprecedentueshëm nda Izraelit më 7-tor, duke vrarë rreth 1200 njerëz dhe duke marrë peng 252 të tjerë. Të paktën 35303 njerëz janë vrarë nga Izraeli në luftën në Gaza që atëherë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë së Territorit të drejtuar nga Hamasi. Shikues të nderuar, ishin këto gjitha informacionet e përgatitura për këto dhe zhvillime të tjera do të takohemi në edicionin qendror të lajmeve. Mirupafshim.